Udhëzimi administrativ për vullnetarët do të ndryshoj. Ato ndryshime tashmë kanë hyrë në fazën e fundit, u tha sot në një takim në Ferizaj mes zyrtarëve të Ministrisë së Kulturës me Rinin Ferizajase. Sipas Labinot Berishës, përfaqësues nga Ministria e Kulturës, me ndryshimin e udhëzimit administrativ po kryhet një proces i rëndësishëm që garanton të rinjt se do të jenë përfitues nëse janë vullnetar. Është një proces i rëndësishëm që në një formë garanton procesin që do të starton mirë dhe garanton që ky proces trit do të jenë përfitusit. Momentin që ne kur kemë punu në udhëzim administrativ, ka qenë edhe kërkesë e drejtorit departamentit, po edhe strukturave tjera të ministrisë, që ky udhëzim administrativ të në një farë formë i mësu të përdorim tashmë një term, po më duket të bëj përditshmëri, i kemë thënë një decentralizim. Komunat vazhdimisht e kanë adresu gishtin të ministria, na kështu kemë bërë të komunat, dhe jemi në me identifiku që kjo pengesë mes tinë e dy gishtave, ku është që me eliminu këtë pengesë në kuptimin që trit me përfitu. Këto ndryshime i mirë presin edhe në nivelin lokal. Përfaqësuesit e rinis në drejtorin komunale për rini në Ferizaj, thonë se vulletarët e rinjë në komunën tonë qëndrojnë më mirë, sepse atyre në fund të vitit undahen referenca që aktivitetet vulletare i njësë si përvoj pune. Në fakt, rritë e Ferizajt e kanë një përparësi sa i përket komunave tjera, sepse nga 2008 deri më sot ne kemi bërë tash tradicionale shpallën e më të mirëve në punën e vullnetarëve, pra shpallën e vullnetarëve të vitit, një proces i cili rrjedhimisht i motivon të rritë për një thjesht për angazhim sa i përket vullnetarizmit, ndërsa sfidë vazhdon të mbetet edhe në nivel lokal, po edhe në nivel qendror, ID kartat e vullnetarëve, sepse është një proces që duhet të ketë kujdes dhe duhet të jetë i ndërtuar në formën që ne kishim thënë se s'kishim ujtë me dëmtu asë një vullnetar. E vetë vullnetarët e rinjë thonë se motivi për vullnetarizmin që ndronë në përvojët e reja që përfitojnë gjatë aktiviteteve të ndryshme e nga të cilat nxjerrin mësim për jetën. Nëse vendos më vullnetar, atëherë kemi pas vullnetin edhe dëshirën për me bërë një punë pa pagesë si vullnetarë dhe kemi kry punë pa përtesë, me thonë, qëtë motive ka vullnetarë, edhe ndim kena, na përkrojnë për çdo aktivitet nëse nismi, edhe jo veç materialisht për më në animu me kry aktivitetin, po edhe ma shumë shpirtnisht që na përkrojnë që aja na motivan edhe ma shumë. Edhe përvoj ma shumë të kena përfitim për i punës vullnetare, se përvojn e fitëm për i kësoj që me kry aktivitetet dhe në tarmën nëse të bjena i punë e jutja, atër ki më konë ma i lirë me kry ata. Ndryshe, rinia Kosovare gjatë gjithë kohës ka kërkuar që në ligjin për rinin të bëhen ndryshime, sidomos një nga 4 udhëzimet administrative, ajo 10 thyje për 2010 për vullnetarët. Me që rast vullnetarve të ndahen karta identitetit të mblidhen të dhënat për aktivitetet që kryejnë e krejt në fund, ata të gëzojnë edhe privilegje në fushat të caktuara për punën që e bëjnë pa u paguar.